Kam një problem, thot, jam një motër mbuluar dhe kam një problem, thot, me bashkëshortin tim, a i shikon femrën telefon dhe gjithashtu ju komenton atyre dhe ju komplementon me fjalë në pranit vlajt, sepse ne jetëm bashkë me kunatin. I flasë për këtë gjë, thot, mos fol, mos më pyth, se po bësh kaktare për ishesh martesës, shtë më rratë. Më jo vetëm për këtë rast, po në përgjithsi, nëse hasim të rasti në fjalë, për shumë bashkëshorti, diçka që bjen desh me shëriatin, ne duhet a këshillojmë, dhe me kaq duhet mbaroj pjesa jonë. Dhe nuk kapse të shkaktojmë debate, konflikte, zëmka e tjere tjere. Pra, detyra jote si femër besimtar që ti thua shfrikësoj Zotit, mos, kjo është haram. Kjo që po bën ti është gjuna, atë mungon gjë për meje që shkon të kullot sytë në haram, e tjere tjere. Pra, ta këshilloj, kjo është detyra jonë. Kjo duhet jetë detyra e motrës besimtar që ta këshilloj. Nësa i bindet, këthjelohet, elhamdulillah, në mos, gjunahu i ti është për të, pra e mbartë më katën dhe gjunahun dhe ti i e në regull me Zotin e gjithësis. Po nëse zbindet, apo nëse vazhdon, unë mendoj që duhet të mbyllim nga njëherë debatin dhe dialogu në mënyrë që mos të peripecitoj situata dhe të vështirsohen gjërat, të ngatrohen gjërat, e të ketë probleme. Kështu që ti bëj atë që të takon ty të bësh, urdhën për të mirë, ndalimin nga e keqja, si pas mundësis që ty Zotit ka dhenë, dhe me kaq mbyllet pjesa jote, ti e pastër të këzoti i gjithësisë.